Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Hoyt Brian E. ishte dje dhe sot në Shkup për të biseduar mbi rrugët e zgjidhjes së krizës politike dhe tha se është e nevojshme sa më parë që të anullohet vendimi për faljen e politikanëve të akuzuar në çështjen e përgjimeve. Ndërkohë në Shkup ka arritur i dërguar i posaçëm gjerman Johannes Heindel për të ndërmjetësuar për zgjidhjen e krizës. Korrespondenti ynë Isak Ramadani njofton nga Shkupi. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Hoyt Brian E., i cili dje dhe sot qëndroi në Shkup për takime me drejtuesit e këtushëm politik, tha se drejtuesit politik të Maqedonisë duhet me do e mos ta rregullojnë dëmin e bërë nga vendimi për faljen e politikanëve. Ai tha se kjo duhet bërë në mënyrë të qartë, gjithëpërfshirëse, pa hamendje dhe sa më parë të jetë mundur. If leaders rescind the pardons, revoke the pardons, undo the pardons in only a partial or selective manner. Nëse drejtuesit i heqin faljet vetëm në një mënyrë të pjesëshme dhe selektive, kjo do ta shtonte ndjenjën e mos ndëshkueshmërisë në vend dhe të mungesës së përgjegjësisë, thaj. Accountability also requires that the parties and leaders of this country extend their full support to institutions responsible for rule of law. Zyrtari i lartë amerikan shtoi se me përgjegjësi nën kuptohet mbështetja e të gjitha institucioneve të ngarkuara për zbatimin e sundimit të ligjit, përfshirë prokurorinë speciale që ka për detyrë pastrimin e rasteve, të cilat dalin nga përmbajtja e bisedave të përgjuara. Hoyt E. tha mëtej se qeveria duhet të shfaqë masat të dukshme dhe përkushtim për një demokraci pluraliste, si dhe atë që partitë politike arritën në marrëveshjen e përzgjedhjes. Kjo parashikon përfshirjen e opozitës dhe shoqërisë civile si element kyç për kontrollin e pushtetit të qeverisë, theksoi zyrtari amerikan. Ai ndërkaq nuk deshi të bëjë komente lidhur me ndryrimin e ministrave të lidhjes socialdemokrate nga parlamenti mbrëmë dhe emërimin në vend të tyre të ministrave të VMRO DPMNE-s, por lart kuptohej se për Shtetet e Bashkuara është me rëndësi zbatimi i reformave dhe përkushtimi ndaj marrëveshjes së Prishtinës. Cila do qeveri të jetë, ne na interesojnë vetë dhe jo vetëm fjalët, realizimi dhe jo vetëm premtimet, zotimi drejt zgjedhjeve të besueshme dhe të lira, kur të krijohen kushte për mbajtjen e tyre, tha Zoti i Gjithë. Ndërkohë në Shkup ka arritur edhe i dërguar i posaçëm gjerman Johannes Heindel, i cili do të ndërmjetësojë në arritjen e një zgjidhje ndërmjet faktorëve kyç politik në Maqedoni. Nga ana tjetër, dy partnerët e koalicionit qeveritar VMRO, DPMNE dhe Bashkimi Demokratik për Integrim kanë dorëzuar sot në parlament një propozim për tërheqjen e vendimit të presidentit për falje. Vendimi i tij ka bërë që për çdo ditë mijëra njerëz të dalin në rrugë duke hedhur ngjyrë mureve të ndërtesave dhe mbi monumente, për ndërtimin e të cilave qeveria maqedonase ka shpenzuar miliona euro. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.